Muzika operës Lagurici nga Johann Strauss edhe këtë vit i çoi në këmbë maturantët nga shumë shkolla të mesme në Shkup. Hapat ishin të pazakont për këtë adoleshent, por megjithatë kanë mësuar vallëzimin kuadrë modern në shekullin 19-20. Nadek është siç është maturante nga shkolla e mesme Arsenjovkov dhe thotë se është mahnitur nga paroda e sotme. Këtë vikend përsëri do të jemi në tenda para kuvendit, këtë herë në një numër më të madh me agjendë për tërë ditën dhe aktivitete për fëmijët me nevoja të veçanta. Edhe një herë do t'u bëjmë thirrje institucioneve kompetente që të vinë të na shohin neve, por edhe fëmijët tanë. Kryetari i Shkupit, Koce Trajanovski, i përgozoi dhe u dëshiroi sukses të rinjeve. Të nderuar dhe të dashur të ri, ju dëshiroj sukses në ecjen tuaj në botën e të rriturve, në marrjen e përfitimeve të lirisë personale dhe të përbashkët, në festimin e rinisë duke u kënaqur me jetën. Ky çast i lumturisë ju përcjellët, ju ruajt në sfidat e jetës. Parada e maturantëve, e cila u bë traditë në Shkup, këtë vit u mbajt edhe në disa qytete të tjera. Si festim ka filluar të mbahet në Ljubljanë në vitin 2001. Për atë herë në mesditë merret sinjali Radio Slovenisë, prej ku dëgjohet muzika e Straussit dhe të gjithë maturantët vallëzojnë njëkohësisht. Maturantët të janë betuar për tolerancë në jetën e tyre në botën e të rriturve. Lady Star, Sinji!